Falënderit kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, deputet të Kuvendit të Republikës. Shteqar që përpara kemi një ligj i cili është sa i ndjeshëm, po ashtu edhe i çuditshëm. Ligji në aspektin e vet general, për shkak se është i te generalizuar, natyrisht që paraqet probleme të mëdha. Edhe për fushën që e mbulon, po edhe për efektet që do t'i ketë karshi qytetarëve të Kosovës. Së pari, duhet ta përmend që ky ligj është një lloj vetizolimi i Kosovës. Pra ne jemi gjithë vetëdijshëm, edhe diskutuam edhe dje, se Kosova edhe ka pasur nevojë për ndihmë nga jashtë në etapa të caktuara të historisë dhe edhe mund të ketë nevojë në të ardhmen për po të njëjtat ndihmë. Pra qoftë nga bashkëmtarët tonë që të na ndihmojnë në një luftë të mundshme të ardhshme, qoftë nga të tjerët që i kanë ndihmuar ushtrinë qlindore të Kosovës në momentet më të rëndësishme të saj. Dhe me këtë ligj ne tash po u themi atyre që ju që keni luftuar për Kosovën, e që nuk jeni as shqiptar e as shtetas të Kosovës, keni bërë gabim sepse ne nuk e bëjmë një gjë të tillë. Madje i fusim në burg ata që mendojnë ta bëjnë një gjë të tillë. Pra mendoj që kjo është një prej efekteve të dëmshme të këtij ligji, është vetizolimi i Kosovës. Vetëm tua përkujtoj edhe një herë, edhe pse s'besoj që e keni harruar sepse dje diskutuam këtë, në ligjin për veteranët e ushtrisë qlindore të Kosovës, te përkufizimet pika 1.3 dhe 1.4 thotë që veteran i ushtrisë qlindore të Kosovës dhe veteran luftëtar i ushtrisë qlindore të Kosovës është qytetar i Kosovës dhe shtetasi i huaj i cili është radhitur në radhët e ushtrisë qlindore të Kosovës. Tashi me këtë ligj ne po themi atyre që keni bërë gabim dhe po të kishte qenë kjo qeveri e Kosovës në ato vende prej nga kanalla ta, këta persona do të shkonin nga 15 vjet në burg. Këtë po themi. Çështja tjetër është natyrisht pozita shqiptarëve në rajon, që e përmendi edhe zoti Gjumi. Pra, çka do të ndodhë kur nesër mas nesër ta zëm, ushtria e Serbisë vendos që ta sulmoj Luginën e Preshevës, apo që ushtria e Maqedonisë, forcat ushtarake dhe policore të Maqedonisë i sulmojnë shqiptarët atje. Tashti shqiptarët e Kosovës nuk do të kenë të drejtë që të shkojnë dhe të ndihmojnë atyre shqiptarëve atje, sepse dënohen me ligj. Dënohen me 15 vjet burgim sipas këtij ligji. Pra, të mos i harojmë batalionin Atlantikut, apo jo, që ishin shqiptarë me shtetësi amerikane që erdhën prej Amerikës të organizuar dhe ju bashkuan rradhave të ushtrisë qlindore të Kosovës. Tashi Amerika do duhet të fuste ata 15 vjet në burg me këtë ligj. Ose mos t'i harojmë Indrit Carën, Astrid Sulin, Tahir Sinanin, të gjitha shtetas të Shqipërisë, të cilët ju bashkuan dhe dhanë jetën në radhët e ushtrisë qlindore të Kosovës. Pra me këtë ligj ata do duhet të fustim nga 15 vjet në burg, apo jo? Çështja tjetër që dua ta ngres te ligji është pabarazia mes qytetarëve. E keni parë përmendje edhe ministri, edhe e është në ligjin në nenin 2, paragrafi 2, ku thotë që dispozitat e këtij ligji nuk zbatohen ndaj shtetasve të Republikës së Kosovës, të cilët kanë edhe shtetësitë huaj, të cilët lejohen pra të bashkohen formacioneve ushtarake të vendeve prej Ngavin, apo siç thuhet aty në ligj, të jenë pjesë ose shërbejnë në formacionet ushtarake nën kontrollin e qeverive ndërkombëtarisht të pranuara. Pra këta kanë të drejtë, jo vetëm që të bashkohen formacioneve ushtarake të vendit shtetësinë të cilin kanë, po cilët do formacion tjetër ushtarak që organizohen nga një qeveri ndërkombëtarisht e pranuar. Ta përkthejnë në një situatë kontekstuale tash. Për shembull, nëse disa prej pjesëtarëve të pakicës serbe të Kosovës, që e kanë edhe shtetësinë e Kosovës, e kanë edhe shtetësinë e Serbisë, vendosin që të bashkohen ushtrisë së Rusisë në Krimin. Ata do ta kenë këtë drejtë, apo jo? Me këtë ligj kjo u lejohet. Pra ata kanë të drejtë që ta bëjnë një gjë të tillë, ndërkohë që qytetarët e Kosovës nuk kanë të drejtë që të bashkohen asnjë konflikt tjetër dramatos në të cilin besojnë për lirinë e një populli ose për një ideal tjetër. Dhe çështja tjetër që sulmohet me këtë ligj është dimensioni universal i njeriut. Po duhet ta dimë që përveç se pjesëtari një kombi dhe si pjesëtari një kombi, njeriu është edhe universal. Kështu ai merr pjesë në definimin dhe jetësimin e parimësisë dhe drejtësisë universale dhe kjo ka marrë dhe mund të marrë dimension global. Lufta për liri të popujve, për vetë vendosje në dimensionin e saj global, ka pasur dhe ka nevojë për ndihmë. A nuk kemi pasur të rinj shqiptarë që kanë rënë dëshmorë në spanjë kundër regjimit fashist të Frankos? Dhe a nuk kemi sot në shkolla që bartin krenare emrin Asim Vokshit, Xhemal Kadrës e dëshmorëve të tjerë? Dhe a nuk do të duhej që edhe sot ta kemi gatishmërinë e njëjtë që të solidarizohemi në një luftë të mundshme kundër një regjimi fashist kudo që ai ndodhë? Po ashtu, a nuk kemi shkolla që me krenari bartin emrat e dëshmorëve kombëtar nga Kosova që ranë në betejat e ushtrisë qlindore të Preshevës, Medvezës dhe Bujanovcit, apo në betejat e ushtrisë qlindore kombëtare të organizuar nga shqiptarët në Maqedoni?
dispozitat tjera të ligjit, veçanërisht neni 3, se këtu janë tërësisht janë 5 nene, pra nuk ka shumë, e ravjezojnë pastaj një pejsazh të zymt orwellian. Pra kushto që e ka lexu nenin 3, e shet që ajo është i mbushur me metoda të zymta madje drakonike të përndjekjes ndaj qytetarëve. Për shembull, te pika ne thuhet që kushdo që organizon, rekruton, udhëheq apo trajnon personat, dënohet me 5 deri në 15 vjet burg. Kushdo që në çfarë mënyrë të drejtë për drejtës të tërthërt ofron, kërkon, mbledh ose fsheh fonde, dënohet me burgim prej 3 deri në 15 vjet. Kushdo që merr pjesë në pikën 3, në ushtrinë ose policinë huaj, dënohet me burgim prej 3 deri në 10 vite. Kushdo që në mënyrë publike, në tubim ose me anë të shkrimeve, xhirimeve audiovizuale, duke përfshirë dhe duke mos u kufizuar në rrjetet sociale ose çfarë të forme tjetër të komunikimit, thret ose nxit të tjerët, kështu thuhet në pikën 4, dënohet me burgim prej 6 muaj deri në 5 vite. Por kjo i bjen se praktikisht secili qytetar i Kosovës mund të shtetohet në bazë të këtij ligji. Sepse secili qytetar i Kosovës do ta ketë domosdoshmërisht një opinion politik për një konflikt të armatosur që ndodh jashtë Kosovës. Dhe kjo shprehja e këtij opinioni publik, nëse është në favor të atij konflikti armatosur, mund të konsiderohet si nxitje për shkruajtjen e qytetarëve të Kosovës atje dhe rrjedhimisht ky është subjekti i këtij ligji, pra është subjekti dënimit prej 6 muaj deri në 5 vite burgim. Praktikisht secili qytetar i Kosovës pra do të jetë subjekt i përndjekjes nga ky ligj. Çështja e fundit që dua ta ngres. Sepse e njohim dhe e dim kontekstin për cilin po nxjerrë ky ligj dhe për cilin po diskutohet, edhe pse ligji, e thash edhe një herë, është i tej generalizuar, pra e në farë mënyrë e sankcionon një gjendje e cila del për tej për masave të aktuales dhe ka dhe do të ketë jehun natyrisht të afatgjat edhe në të armë. Nëse ideja ka qenë që të parandalohet bashkimi i qytetarëve të Kosovës në organizata terroriste apo në veprime terroriste që ndodhin jashtë territorit të Kosovës. Atëherë deputet Kuvendit të Republikës Kosovës, ne gjithë duhet ta dim që parandalimi i bashkimit edhe i akteve terroriste të kryera nga qytetarët e Kosovës duhet rregullohet me një ligj kundër terrorizmit, jo me kësaj ligje. Pra Kosova sot nuk ka ligj kundër terrorizmit. E kemi të shpërndar gjithandej. Kemi nenë në kodin penal që natyrisht e ndalon përfshirje në akte terroriste dhe kryerje në akteve terroriste, kemi pastaj ligjin kundër shpërdorjes së parave dhe financimit të terrorizmit, por unë nuk e kemi një ligj të vetëm, të qartë edhe të saktë që e lufton terrorizmin. Ky ligj është i nevojshëm edhe për brenda territorit të Kosovës, por është i nevojshëm edhe për të parandaluar përfshirjen e qytetarëve të Kosovës në organizata terroriste jashtë territorit të Kosovës. Pra nëse ideja ka qenë kjo, atëherë mendoj se kjo është mënyra më e keqe edhe më jo efektive e parandalimit në të përfshirjes së qytetarëve të Kosovës në organizata terroriste. Për ta bërë këtë, do duhet që Ministria e Rendit në bashkëpunim me qeverinë dhe me ministri tjera natyrisht, që të listoj cilat janë ato organizata terroriste, të identifikoj ato, të shpall ato si organizata terroriste dhe të luftoj atyre aktivitetin brenda territorit të Kosovës. Por kjo është mënyra se si luftohet terrorizmi dhe se si luftohet puna e organizatave terroriste brenda territorit të Kosovës, të cilët pastaj i organizojnë qytetarët e Kosovës për të marrë pjesë në konflikte që mund të vlerësohen si organizata terroriste. Pra, pa një identifikim të tillë dhe pa shpallën e tillë, natyrisht që kjo nuk mund të parandalohet, sepse nuk ka kurfar kuptimi që t'i lejojmë këto organizata të veprojnë brenda territorit të Kosovës, që t'i lejojmë këto organizata që të kryejnë edhe transaksione financiare brenda Kosovës, dhe të bartin turi farmjeti brenda Kosovës, dhe në të njëjtën kohë pastaj t'i dënojmë ata qytetarë të cilët në një farë mënyrë kanë mund të jenë ose janë të manipuluar nga këto organizata. Pra, për këto arsye që i përmenda, lëvizja vendosje ka të pamundur që ta votoj këtë ligj, sepse mendojmë që ky ligj është në njërin anë problematik për shkak se e krijon këtë pabarazim mes qytetarëve dhe në anën tjetër as nuk është në vija parimore e as nuk ka kurfar efektiviteti në zbatim. Një faleminderit.